Ditën e parë, që në seancën e parë, me ish guvernator në Bankën e Shqipërisë, zotin Fullani, në Komisionin e Ekonomisë, unë e kam bërë qartë, ashtu si që edhe pjesa tjetër, kolektët e këtij komisioni, që ky proces i ndërmarrë nga Komisioni i Ekonomisë është tërësisht ligjor, i mbështetur fort në nenet e posaçme të kushtetutës, si dhe të ligjit për Bankën e Shqipërisë, rregullorës kuvendit, dhe akte tjera ligjore që rregullojnë vëmendarinë e Komisionit për Bankën e Shqipërisë. Pra, nuk ka asgjë që të vijë në kundërshtim me ligjin apo me kushtetutën e Republikës së Shqipërisë në vëmendarinë e këtij komisioni në aspektin që ai po shqyrton për Bankën e Shqipërisë. Dhe kur vim tek aspekti, duhet bëhet qartë edhe një herë tjetër që ky komision nuk mund të ngrejë as akuzë penale, as ndërmarrje veprime procedurale të cilat natyrisht mund të jenë konform një çështje penale. Jo, ky komision ka kërkuar që ditën e parë përgjegjësinë administrative të gjithë zyrtarëve drejtues të Bankës së Shqipërisë, përfshirë guvernatorin, këshillin mbikëqyrës dhe inspektorin e përgjithshëm të Bankës së Shqipërisë. Pra, çështjet janë tërësisht të ndara, kanë qenë të ndara dhe do të vazhdojnë të jenë të ndara. Rastin ne kërkojmë përgjegjësinë administrative, prokuroria po kërkon përgjegjësinë penale dhe deri tani po e bën shumë mirë punën e saj. Pikërisht nga ky aspekt, unë besoj që kam dhe mirë kuptimin tuaj që të respektojmë kërkesën e prokurorit për të vijuar apo për të patur prioritet prokuroria në hetimin penal të kësaj çështje, natyrisht pa hequr dorën ne nga pjesa tjetër, pjesa e përgjegjësisë administrative që mban sipas ligjit i gjithë këshillin mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë. Duhet i bëj një apel gjithë institucioneve të shtetit. Siç ne, si kuvend, respektojmë autoritetin dhe pavarësinë e çdo institucioni kushtetues që operon në bazë të kushtetutës në territorin e Republikës së Shqipërisë, duam që të kemi të njëjtin respekt në funksion të kushtetues dhe të ligjit nga të gjithë institucionet e tjera kushtetuese, në detyrën, në përmbushjen e detyrës sonë.